Sot nuk është dita për të shtypur. Do të thënë sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Mirë mbrëma dhe mirë se ju gjejm. Është një nga rastet e rralla kur themi mirë mbrëma, por nuk e di bëjmë mirë apo bëjmë keq, sepse ne kemi regjistruar ditën këtë program. Po pse sjell informacione nga jashtë, Coloreto? Ja ku jemi përsëri së bashku në këtë të hënë që nuk është të hënë, në të vërtetë. Në një emision të regjistruar, sepse për arsye të larta madhore artistike jemi detyruar që të mos jemi të hënën drejt për drejt në radio. Megjithatë, për fat të mirë kemi mundur të vjelim gjithë ngjarjet e kësaj jave dhe nuk do të mungoj pothuajse asgjë. Ka qenë java e madhe e lotarisë madhe amerikane. Nuk e di nëse dikujt i ka shpëtuar lajmi, mund të vrapoj në internet edhe të bëj check, të shohi nëse i ka dal fati. Është java e vetme në vit. Kur korçarët, të jesh korçar ose devolli merr një farë vlere në sytë të tjerëve, sepse është krijuar edhe ky do thoja opinioni, jo dha që bazuar që korçarëve u dhet gjithmonë lotaria amerikane. Jo dha që bazuar, ama i vërtet, le të themi. Asnjë ti un kam origjin nga Korça, po se kam provuar në herë lotarinë amerikane kolo. Unë të këshilloj ta provosh dhe ta hedhësh poshtë mitin me duart e tua. Blerina, ka ndodhur edhe një gjë e rëndësishme javën që kaloi, Eurovisioni. E di, sa do ta thoja. E dija që do të dhe nuk e di ta marr me të qeshur apo ta marr me të qartë skualifikimin e Shqipërisë. Nuk është. Që ishte i pritshëm sepse nuk është ngjarje e re, sepse për fatin tonë të keq, duke përjashtuar një fakt që në përgjithësi artistët që dërgojmë atje janë shumë të mirë. Dhe më vjen shumë keq në fakt për Besën nga kjo anë. Dhe më vjen jo vetëm për Besën, por edhe të tjerët para Besës. Pa. Por këta artistë shumë të mirë martohen me këngë shumë të këqija, sepse në të vërtetë festivali ka humbur çdo lloj sensi gare. Pra në një vend ku s'ka garë sigurisht që nuk mund të ketë këngë të mira. Po thua për festivalin ton të fundvitit. Ai që përzgjedh këngën që do të çojë pastaj në Eurovision. Po flas për festivalin ku fiton Bojkeni. Edhe shkon dhe humbet, pra kënga Bojkenit humbi në Eurovision. Kështu që jo se pres në gjë në ndryshim shumë të madh në festivalin e fundvitit, sepse këto zakonet e këqija anadollake turkoshake është vështirë të i heqësh, si puna e festivalit ku ftohet fituesi që në fillim, edhe mbushet festivali me një 30 të tjerë, të cilët nuk kanë lidhje fare, domthonë janë thjesht mbushje. Por për tek kësaj drame, unë mendoj që lotaria amerikane dhe shansi për ta provuar për ta parë Eurovisionin nga Amerika, unë mendoj që e balancon dramën e Eurovisionit. Ndaj edhe unë e solla në vëmendje. Ky është një program në të cilin muzika nuk varet as nga unë as nga Blerina. Dhe as nga drejtori i festivalit. Pra muzika që do luhet sot është të gjitha në dorën e besoj DJ Ankloit që do e prodhoj të gjitha në postproduksion. Do ta testojmë të parën. Po, të habitemi edhe ne kur ta dëgjojmë. Këngën e hapjes programit sot nuk është e hënë.